shkërkuar deputetëve një prezencë më shtuar në territor. Dhe natyrshëm kryetari i partisë, kryeministri, ai ka pasur një sër kërkesash, të cilat i bëjnë mirë punës sa antarëve të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, po të kemi parasysh dhe kontekstin e ri politik në vitin 2023, ku në 14 maj do të zhvillohen zgjedhjet vendore, e ku Partia Socialiste e Shqipërisë synon të vazhdoj të drejtoj në çdo bashki të vendit, mbështetjen në kuvendin Shqipërisë të një nisme tepër të rëndësishme që vlerësoj maksimalisht në kushtet që ndodhet vendi, që është amnistia fiskale. Kuvendi Shqipërisë i ka votat për të miratuar çdo ligj. Ka votat për miratuar ligje që kërkojnë 3/5, ka votat për miratuar ligje që kërkojnë 2/3, që është ligji për ndryshim e kushtetutës. Kështu që në këtë këndvështrim e para, unë nuk mendoj që është korrekte që unë të shprehem sot, sepse deputetët e opozitës nuk e kanë lexuar ligjin për amnistinë fiskale. E rëndësishme është që do të jetë pjesë e këtij sesioni dhe do të miratohet në këtë sesion parlamentar. Dekreti i Presidentit të Republikës Zoti Baran Begaj do të shqyrtohet me vëmendje nga ana jo, dhe natyrshëm që do të konsultohemi me presidencën, me përfaqësuesit e presidencës mbi ato gjetje dhe konstatime dhe për të adresuar sa të kemi mundësi një pjesë të rekomandimeve që vinë nga institucioni presidencë. Opozita nuk ka ekskluzivitetin e emrimit të avokatit të popullit. Pra nuk ka thënë kush edhe referuar traditës që avokati popullit e emërohet nga opozita. Unë kam thënë që avokati popullit e emërohet nga kuvendi, zgjedhet nga kuvendi, ku opozita ka të drejtën e propozimit. Por nuk mund të jetë propozim që ekskluzivist, pra që mbi bazën e propozimit të atyre ne vetëm duhet shprehemi me votë. Dhe fakti që opozita nuk respektoi kandidaturat të cilat kishte mbështetur vet në seancën e 22 dhjetorit, mbani mend që opozita bojkotoi procesin e votimit mbi një pretendim që rezultoi të ishte i paqen, që lidhej me një votim tjetër, edhe sikur të ishte e vërtetë ajo që pretendonin ata, tregon që opozita nuk respekton kandidatët që sjell vetë.